Ne sot nderojmë një njeri I cili gjithë jetën e tij punoi për interesin kombëtar. Kohët kanë qenë të vështira dhe në kohët të vështira pa diskutim që vendimet që merren gjykohen nga historia. Por Qazim Mulleti mbetet një figurë e nderuar. Bir I komunitetit autokton Tiranës, firmëtar I disa prevendimeve më të rëndësishme të themelimit të shtetit shqiptar dhe ndonse në pozita autoriteti gjatë pushtimit Shqipërisë, një nga njerëzit që kurrë nuk u përlye në gjëmat e luftës vllavrase, por mbajti një qëndrim dinjitos në mbrojtjet e interesit kombëtar dhe ku ishte mundur në mbrojtje dinjitetit dhe jetës të shqiptarëve pa dallim. Pavarësisht kësaj, propaganda komuniste e njollosi figurën e tij, duke bërë atë të vetmen gjë që mund bëj, errësira dhe e keqja, duke shfrytzuar ignorancën dhe duke luajtur me propagandën që denigron personalitetin, sepse vepra e tij është dhe mbetet e padenigrueshme dhe e përjetshme. Megjithatë, edhe pse zgjati më shumë se gjysmë shekulli, kjo gënjeshtër është e shpërbërë. Eshtat e Qazim Mulletit sot do të prehen në vendlindjen e tij dhe me këtë rast dua të shpreh jo vetëm kënaqësinë dhe vlerësimin për gjithë iniciatorët që e bën këtë të mundur, por edhe ndjesën e thellë në emër të Partisë Demokratike që në këtë rast, si kundër në raste të tjera, ne nuk mundëm të qëndrojmë fjalëve dhe pozicioneve tona politike për nderimin atyre figurave që I dhanë kaq shumë kombit, por u denigruan dhe mbetën në errësirën e krijuar me kast nga regjimi komunist. Megjithatë, sotmja është një ditë për të nderuar figurën e tij, për të nderuar veprën e tij dhe për të shprehur një mirënjohje nga zemra pasardhësve të tij, komunitetit të Tiranës, autokton të Tiranës dhe gjithë shqiptarëve që dinë të vlerësojnë edhe pas një kohë kaq të gjatë, sakrificat sublime për liri dhe për interesin kombëtar. Një pyetje ju lutem. Në simpoziumin shkencor që mbajtë të premten lidhur me të vërtetat pastrimin e figurës Qazim Mulletit, kolegu juaj, zoti Bamir Topi, tha se asnjë përfaqësues I Partisë Demokratike nuk ka mbajtur asnjë qëndrim lidhur me këtë figurë. Është dhe për këtë ndjesa që ju sapo bët? Nuk është kurrë vonë të korrigjosh një gabim. Prania ime dhe dy zonjave të nderuara, antarët kryesisë Partisë Demokratike në këtë homazh është shenjë qartë e kësaj pendese dhe e këtij korrigjimi. Do të vazhdoni të mësoni fakti të pastrimit dhe nga veprat e artit propagandistike siç ka qenë prefekti në Angazhimi ynë është që historia tregohet me objektivitet dhe jo trashëgohet nga arkivat e propagandës komuniste, sepse nuk ka gjë më të rrezikshme për një kom se sa të përsëris të kaluarën duke u përkundur në propagandën e saj. Ndaj dhënia fund e kësaj propagande, hedhja e dritës shkencore mbi figurat publike dhe kombëtare duke përfshirë Qazim Mulletin, është një angazhim politik I Partisë Demokratike duke filluar me tekstet shkollore dhe duke vazhduar me një rrjet institucionesh të kujtesës për gjithë persekucionin komunist.